Model për virra tjera, du të me respektu nusën si me pasë qikën të une, se zotit a qënë amanet, nusën e vladin e hujt e ti, e ti du të me konsideru si qikë. Që shkom pasën qef për veti, kërë në kone re, më jetu me burin tem, e lirë, edhe nusët e mija kanë qef që ashtu në të knoqen. Për gjithë virrat, amanet, që të nëndurë në zemër, që shi dhemë për qikën e juve, në t'ju dhemë edhe për nusë, kur këtë s'ka më konë. Mirë faleminderit. Si po kalon? Mirë faleminderit. Ka pak. Si plakat. Si plakat. Në Vasellës Pejes. Po. Sigurisht jeni në anjë? Po, gjyshe. Edhe gjyshe, a ka ma mirë. Andërën, sa të jemi ki? Dë djemë. Vojza ki? Dy vojza. Faleminderit. Që ke bëhet edhe bjene? Po. Andërën, vjerë, si është sot? Për mu është shumë mirë. Shumë mirë. Unë e respektoj nusët, si qikat e mija, edhe shumë mirë, edhe më respektojnë, faleminderit, shumë. Ato ma shumë ati? Dyat. Dyat, sa unë e sa ato, se i bëj si qika dhe nusët, edhe më respektojnë, edhe respektoj. Një model për vjera tjera, një shembull i mirë. Model për virra tjera, du të me respektu nusën si me pasë qikën të une, se zotit a qënë amanet, nusën e vladin e hujt e ti du të me konsideru si qikë. A me ndo që sot pujtë trajtojnë si qikat veta gjitha vjarat? Jo, s'pi trajtojnë, se speciesin duhur në zemër, edhe s'pi trajtojnë, se nusën sa du të me respektu. Ndash më konë mirë, ndash më konë keqë, më në është, qka dush më bo? Vjerë nusë. E qka po di une, unë pëtham, unë për vetje konsideraj nusën si qikën teme, a mo shumë ju. Qështu? A të gërën, sot, sa... Në më thënë, ka në dëshirë me jetu me vjerë? Valoj, shumë e pakta. Me jetu me vjerëri, shumë e pakta, është. A do të milot lirë, sot një qefë me jetu? Po, po. Që shkom pasën qef për veti, kërë në kone re, më jetu me burin tem, e lirë, edhe nusët e mija kanë qef që ashtu në të knoqen. Ti atë jetu me shumë burin? Jo. Ka vetë me rakë, po, sigurisht? Po, sërë. Po të rikon e realitet? Realitetin e kalëzaj. Që ashtu, po, tash është ardhë ku, apse mës me jetu gjithë kosh jetën e vetë, djallë jem. Që ashtu. Sot nusët tua, jeton me ty? Jo. Unë i kom djemë t'jashtë, edhe mi posë këtu në kërë unë shkoj atje rri me ka tre mujë, më respektoj, një respektoj faleminderit si qikat e mija. Edhe që thonë, lakësish është... Dash një jamë... Në atë zemrës. Ashtë vërtet kjo? E vërtet për mu. Unë vishë për vjeti fulli. Që është të? A vërvanë, sot, sa... I... Me thonë i përzijet, zë me thonë një nusë e vjera. Sa i dërmë shumë, sa i e kom Pa e tash që është e ka menën, si vjerra si nusja, po apet unë e jam, vjerra du të me respektu nusën ma shumë. Ndash me afru, ndash me largu, më se respektu e bëvsh ditën e mirë. Që ka që? Ndë qeni një vjerë shumë moderne e kohës, ta qitë. Që shto, du të më konë, ndash më konë mirë, se ti keqë mund është me bo filë. Po du të ta na mi planifiku e mi përpunun me endjen tonë edhe me bo mirë. Në që sësë përpunojnë shumë, jërat. Qësh? Nuk i përpunojnë shumë këto. Heq. Heq, po menojnë vishë për veti, po du të më menu dhe ma lërgë. Ndash me bo mirë. A ka qënë vjerat ma të shqirat kërë në kalu me se tash? Unë e kom pas vjerën, veç kur një fjallë keqës më ka thonë. E kom deshtë si në unën teme, edhe jam ka thonë si qikën teme. Po dash një e zemrës nuk o si e në unë si... Si e vjerë, si e nëns, po, du të respekti. Respekti o qka është. Por në pasë respekt, sot, një vjerë me nuse, qka duhet, se pas teje? Duhet mirë, duhet mos mja prish, më thonë, nën, dele knaqo që shi thot qikës vetë, nën knaqo që shko qef mjë kënë qika vetë, du të mi thonë edhe nusës nën, dele knaqo edhe ti, edhe du të më konë që është mirë. Që është një mesaj për gjithë vjerat edhe për nusët, në fond mja dhonë. Për gjithë vjerat, amanet, që të nëndurë në zemër, që shi dhemë për qikën e juve,
Ne t'ju dhem edhe për nusa kur ke s'ka më kon. Qështu. E ndrume, në përshëndesim shumë, të rëmë shëndet. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu, kalofshit mirë.